Një rast alarmues i braktisjes së fëmijëve është zbuluar në Durrës, ku tre fëmijë të mitur në moshën 12, 10 dhe 5 vjeç janë gjetur vetëm në banesën e tyre në kushte të mizerueshme. Fëmijët nuk kishin frekuentuar shkollën për më shumë se një muaj dhe ishin të prekur nga sëmundja e zgjebes. Alarmi u dha nga gjyshja e fëmijëve, të cilin publikoi në rrjetet sociale pamje nga apartamenti, ku dukeshin ambientet e ndotura dhe rrobat e shpërndara kudo. Pas denoncimit, policia dhe shërbimet sociale ndërhyn menjëherë, duke transportuar tre fëmijët në spitalin e Durrësit për të siguruar trajtim mjekësor dhe mbrojtje të menjëhershme. Nëna e fëmijëve, Blerina Basha, e cila është 33 vjeç dhe punon si banakiere, mohon çdo përgjegjësi dhe thotë se në momentin e ngjarjes ndodhej në punë. Ajo akuzon ish-vjehrrën e saj për ndërhyrje pa leje në banesë dhe për ngritje të denoncimit publik. Sipas saj, ka qenë e detyruar të punojë me dy turne për të siguruar ushqim dhe jetesën e fëmijëve të saj, ndërsa mohon që t'i ketë lënë pa ushqim dhe pa kujdes mjekësor. Autoritetet raportojnë se procedimi penal ndaj Bashës është iniciuar mbi bazën e veprës penale keqtrajtimi të miturve, pas deklarimeve të gjyshës së fëmijëve, që pretendon se ish nusja e djalit i kishte lënë fëmijët vetëm në banesë. Ndërkohë, fëmijët janë marrë në mbrojtje nga institucionet shtetërore dhe aktualisht ndodhen në spitalin e Durrësit, ku është siguruar ushqim, veshmbathje dhe trajtim mjekësor i nevojshëm. Rasti ka shkaktuar reagime të forta në komunitet dhe ka nxitur autoritetet të monitorojnë më nga afër situatën e ngjashme për të parandaluar keqtrajtim dhe braktisjen e fëmijëve.